Vijon të jetë i lartë numri i hyrje-daljeve në pikën e kalimit kufitar të Qafë Thanë. Zburime zyrtare bëjnë me dije se gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë kanë dalë më shumë se 3.100 shtetas të huaj e shqiptar. Numri më i madh i lëvizjeve vazhdon të jetë ai i daljeve nga Shqipëria në drejtim të Maqedonisë së Veriut, pasi shqiptarët pas mbylljes së njëanshme të kapshticës dhe kufizimeve të daljeve nga Kakavia në drejtim të Kreqisë, shqiptarët si rrugë të vetme për të hyrë në shtetin helen kanë doganat maqedonase. Gjatë 24 orëve të fundit, nga vendi fqin, kanë hyrë drejt vendin ton 1.520 shtetas. Burime pranë kësaj pike bën me dije se fluksi hyrje daljeve pritet të jetë më i lartë gjatë ditës sotme, e diçka më tepër para ditën e së dielës. Për të përballuar këtë fluks, autoritetet tona kufitare kanë shtuar numrin e sporteleve në hyrje dhe në dalje, duke punuar kështu me 5 sportele, 3 prej të cilëve në dalje. Nga ana tjetër, gjatë këtyre orëve të fundit, nga Greqia nëpërmjet pikës kufitare të kapshticës kanë hyrë 254 shtetas si dhe 144 mjete.